Minatorët e buqizës prej 30 vitesh presin që t'ju miratohet statusi, por ende kjo nuk ka ndodhur. Shumë minatorë të dalë në pension janë të zgënjur nga politika pas viteve 90, pasi asnjë nga forcat politike nuk e ka mbajtur angazhimin për miratimin e statusit të minatorit. Ish minatori Ramazan Islami, i cili ka punuar 39 vite në tokë, merr sot 26.000 lekë të rinë pension. Por kjo shumë si pas ti nuk mbulon shpenzimet më bazike të familjes. Megjithse në këtë mosh, Ramazani tregon se muajt e verës i kalon në male duke mbledhur bimë medicinale në mënyrë që të ndihmojë familjen. I zgënjur nga të gjitha forcat politike në vendin tonë, Ramazan Islami thotë se nuk do të shkojë të votojë, pasi asnjëra nga palët nuk e miratoi statusin e minatorit, që do t'ju siguronte pension më të madh. Kam dalë pension minator në toke, kam 39 vite gjithsej, marrë një pension 206.000 lekë të vjetra. Me qatë e bojë me ta 206.000 lekë vjetra, gruën pa punë, familje po ashtu, pa shpi jemi, se kjo është dalë ishë pension mre në ngëleri. E në dalë pa shpi, vetëm tuk e në ndodhë ke punë. Shku që unë jem te për i shkënjirë, më nëmë të shkënjirë në këtë moshë, të mbledh bimë medicinale me një mua pa pensionis, nuk dilë, në të pagohen dritat, ujtë, telefon, televizor, me shalë taksat, higin, gjisma. Në palatë më dojë që në pasionë në partinë e punës, që ka një të... Edhe palatë i është të shkatru, li është pa të mirë fare, mëra pa, dhe kur shemë një ditë. Në kohën e bimë medicinale, mbledhim shërbele, mbledhim një baronisa, një gjohë, shajna, zonë, shumë, me një mua pa pensionin. Pensionin jonë, zdilë për të ngërbu, vjema me shku plajë, kështu gjonash. Edhe kjo është shi, edhe unë të shi, po nuk e dha statusin minatorin, unë nuk marrë pjesë në zgjedhje. Na kanë gënjit, si PD-ja, si PS-ja të gjithë, nga vitin 90 ne jemi shumë të gënjit. Kemi luftuar për demokraci, por kjo nuk është demokraci kjo. Por ndryshe nga zgjedhjet e mëparshme, më 25 prill do të garojë në qarkundibër për deputet një minator, Elton Debreshi.